Pas rënjës së Ademit, siç kishte shkruar poezi edhe për Homs Jasharin ditët më pas,
në 11 mars. Me sa duket, a i kishte krijuar një shprehi prej poeti kronist, që e përcjellte hap pas hapi luftën e ushtrisë shëndetare të Kosovës, duke shkruar poezi për dëshmorët e saj, ende pa e ditur se edhe vetë do t'i bashkohej atyre. Kjo bëhet e qartë kur përcjellin datat poshtë poezive të Albanit, siç është rasti i poezisë Simbolit e Lirisë, e shkruar nga Albani në mbrëmjen e 18 shkurtit 1997, sa kohë që ishte këtu në Tetovë si student. Kjo poezi u kushtohet Zerpa Jazidit, Hakif Zinullahut dhe Edmond Hoxhës dhe ishte shkruar vetëm 18 pas rënjës së tyre në 31 janar 1997. Po e citoj: nuk u dorëzuan djemë të Shqipes, se janë mësuar të lirë, të fluturojnë mbi qiellin e Atdheut, jo, nuk do të diskrikohen një simbolet e lirisë. Mbaron citati. Kështu shkruan te Albani në poezinë e tij për Zahirin, Hakifin dhe Edmondin, në vitin 1997 këtu në Tetovë, duke thurur vargje edhe në vetën e dytë shumës me ju, në të cilët ai u drejtohet tre dëshmorëve pra, me fjalet jo, nuk do të diskrikohen një simbolet e lirisë. Drejsa u kthyen nga Tetova në Gjilan dhe u bashkohet ushtrisë shëndetare të Kosovës, Albana Jeti vazhdoi të shkruante poezi për Gjilanin, për Kosovën, për luftën dhe vdekjen për Atdhe, për Bekim Berishën dhe për Adrian Krasniqin, si dhe për pranverën e lirisë që ai vetëm sa ja njohu ditët e para. Kjo me që me 15 prill 1999, Albana Jeti u vra në luftime me forcat serbe në Zhegos dhe Epërm, duke rënë dëshmor për liri. Me Novkën Pullumbi, Albana Jeti kishte luftuar i veshur me uniformën e UÇK-s si luftëtar i brigadës 171 Kadrizeka në zonën operative të Karadakut bashkë me Bajazit Ahmetin, Salim Mustafën, Fadil Rashitin, Skënder Veselin, Raif Musfion dhe shumë ushtarë të tjerë të të njëjtit betim e të së njëjtës uniformë. Ushtria shëndetare e Kosovës u bëri ballë forcave okupatore serbe që po zbatonin planin shfarosës gjenocidal anën banë Kosovës, duke vrar e masakruar dhe duke e përdorur si armë lufte edhe përdhunimet seksuale. Data e sotme përkon edhe me ditën memoriale të të mbjetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës fundit në Kosovë, andaj edhe unë ditën e sotme në Prishtinë e fillova me homazhe e nderime për të gjitha viktimat e mbjetuarit të këtij krimi të luftës. Vërtet, jetët e dëshmorëve janë prerë në vërbeteja, por zgjatimet e tyre shtrihen nga e kaluar e kohës luftës drejt të tashmeve tona, në pafund forma. Sikur sot këtu në Tetovë që jemi mbledhur ta kujtojmë veprën e Albana Jetit, studentit të Universitetit të Tetovës, poetit kronist nga Gjilani dhe pullumbit dëshmorë të UÇK-s. Një mend Albani nuk arritet i përmbyllë të studimet për farmaci, dhe nuk arriti të merrte diplomë nga Universiteti i Tetovës, sepse koha ja kërkoi që statusin e studentit ta këmbente me atë të luftëtarit të lirisë. Por pikërisht duke luftuar për lirinë e Kosovës, ai e mori diplomën e dëshmorit të kombit, diplomë që asnjë universitet në botë nuk mund ta lëshojë, e të cilën Albani e mori në emblemën e UÇK-s. Është pikërisht kjo diferencë ajo që e bën historinë dhe ajo që në kam bledhur neve bashkë sot këtu për të kujtuar Albanin dhe shokët e ti në arë. Natyrisht që nuk është rastësi që edhe ky universitet i Joje e i Yni, ku erdhi Albani, është nisur e ngritur me shumë sakrifica e gjak dëshmorësh. E shpejt do të mbushën 3 dekada nga themelimi i këti universiteti me profesorin e mirë njohur Fatet Sulejmani si rektor i parë i tij. Lavdi veprës së vetë shkruar dhe të jetuar të Albana Jeti, si dhe gjithë dëshmorëve të kombit të rënë për lirinë e Kosovës. Zhvillimin e arsimit në kultivimin e traditave antetare të gjuhës, të historisë, si dhe përkushtimit për arritjen e aspiratave kombëtare për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Ftojmë Zotin Ajeti në skenë.
Fadil Sulejmani. Sot në mëngjes, kur nëna më përcoli mua, pash që prenga dikurshme nuk është larguar nga shtëpia. E ajo rikthehet me pranverën, veçanërisht në mes muajit prill. Dhe prenga është sërish për Albanin, për atë për të cilin jemi mbledhur sot, në për viktorin e 24 të rënës së tij. Është brenga jonë si familjar për historinë së cilës i përket Albani, si dhe për ruajtjen e kujtimit për të. Brenga që angazhimin ti politik dhe lufta në ushtrinë shkrimtare të Kosovës, të rrëfihen dhe të njihen me të gjitha rrethanat e kohës. Brenga që idealet e Albanit dhe të shokëve të ti të halëve dhe të luftës të kuptohen në kuadër të rrethanave të asaj epoke, të para luftës dhe të gjatë luftës, si dhe të kujtohen e të kultivohen tani në këtë epokë të pas luftës. Brengat e vetë Albanit përmbledheshin në një qëllim, në zhvillimin e Kosovës. Kjo brengë i mori edhe jetën Albanit, sikurse dhe shumë ushtarëve të tjerë të ushtrisë shkrimtare të Kosovës, që duke luftuar deri në vdekje, u vetëfijuan në rrugës për lirinë e Kosovës. Këtë brengë Albania la të shkruar në poezi, vetëm disa muaj parën të shkruar, po citoj. Atë dhejën do të nderoj, me vdekjen time për të. E mos më qani mua atë ditë, se të tyrën duaj duhet të kryej, veç buzën në gaz, mbajeni, shok e familje. Shkëputur nga poezia Amaneti e datës 9/10/1998. Brenga Albanit për të arritur qëtërimin e Kosovës u realizua më pas në luftëtarët e tjerë të ushtrisë shkrimtare të Kosovës, që vazhduan luftën. E disa prej të cilve vazhduan rrugën edhe më tutje, duke bërë pas të proceseve të shtendërtimit të Republikës së Kosovës. Brenga natyrshme për të bëmat e Albanit, bashkë me veprimtarinë e shokëve të ti luftëtarë, tashmë i takojnë historisë ushtrisë shkrimtare të Kosovës. Kurse brenga e ruajtjes së kujtimit për të dhe shokët e ti, shpresojmë që do të dim të vartim me kujtesë nga një brez dhe tjetëri. Brengën e lirisë së Kosovës, Albanit dhe dëshmorëve të tjerë u realizuan edhe në formë amaneti lufte, luftëtarët e tjerë të lirisë që e quan luftën deri në cakun e lirisë. Por Albani kishte edhe dy brenga të tjera. Fillimisht, a i kishte pasur brengën t'i kryen të studimet në Akademinë Ushtarake në Tiranë, që nga pamundësia u zavendësua nga brenga për t'i kryer studimet për farmaci këtu në Tetovë. Lufta e thirrit dhe ajo kthy nga Tetova që të mobilizoi në UÇK, në betejat e së cilës për liri ai ra dëshmorë.
Kështu brengën e dikush me të Albanit për të kryer Akademinë Ushtarake në Tiran, u përpoqa të realizoj vetën, kur përfundova studimet pikërisht në Akademinë Ushtarake në Tiran në 2003. Ndërkaq brengën e ti për të kryer studimet për farmaci në Universitetin e Tetovës, mëse miri po ja përmbushni ju sot këtu. Duke kujtuar ish studentin e këti universiteti, që 24 vite më para të shkuar. Për gjithë këtë, më lejën që përullësisht në emër të familjes Ajeti dhe në emër të personal që shprejmë njoje dhe konsideratat më të larta. Kryetarin e Senatit Universitetit, profesor doktor Vuleta Meta, që në cilësinë e redaktorit t'i duroj monografinë e Universitetit të Tetovës. Shkencore kushtuar personaliteteve të rëndësishme të historisë dhe kulturës shqiptare. Si dhe revistat shkencore kushtuar personaliteteve të rëndësishme në vend.